Vuani nga pagjumësia, receta me 2 përbërës që ju vendos në gjumë për 30 sekonda. Ëndërroni të flini 8 orë të qëndrueshme, nuk jeni të vetmit. Gati 60% amerikanëve po luftojnë me pagjumësinë, falë gjithçkaje nga ankthi ose edhe nga ndërprerja e rutinës së tyre të rregullt. Por si ndikon pagjumësia në organizëm dhe çfarë duhet të bëni për të lehtësuar problemet e saj? Si rezultat, më shumë prej nesh po i drejtohen gjithmonë e më shumë edhe zgjedhjeve të ndryshme për të trajtuar problemet e pagjumësisë. Problemi nuk është të merrni ilaçe se nuk do t'japin efekte për një kohë të gjatë. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Por mund të përdorni edhe ndryshimin e rutinës suaj dhe të kombinoni produktet e duhura për një ndihmë lehtësuese kundër këtyre shqetësimeve, citon Daniel Hall Solomon. Ai u shpreh se sheh shumë gra që fillojnë furnizojnë trupin e tyre me ilaçe për gjumin, por më vite më vonë ato ende marrin pilula për gjumin. Ndaj, për të evituar një gjë të tillë, duhet të ndryshoni rutinën tuaj, të bëni zgjedhjet e duhura gjatë ditës, të evitoni situata stresuese dhe të përmirësoni shëndetin tuaj. Është e rëndësishme që të kombinoni edhe recetat shtëpiake për një gjumë më cilësor. Gjithashtu, mund të provoni këtë çaj. Pija e re e nxehtë e shëndetshme mund të përfshihet vazhdimisht në dietën tuaj. Është edhe çaji marules. Nëse keni prerë ndonjëherë kërcellin e marules, mund të keni vënë re se del edhe një lëng i bardhë, citon Michael Scove Cook. Kur e konsumoni si çaj në mbrëmje, do të ndihmoni trupin të flerë më mirë gjatë natës dhe të mos keni ankthe ose krijimin e pagjumësisë. Gjithashtu, një studim i ri ka treguar se muzika me ritme të ngadalta dhe të vazhdueshme gjatë natës mund të lehtësojë shqetësimet tuaja dhe gjithashtu të përmirësojë edhe cilësinë tuaj të gjumit. Por përveç këtyre, duhet të rregulloni edhe cilësinë e dhomës suaj. Ta mbani atë në temperaturë konstante dhe gjithashtu të siguroni që gjatë ditës të mos konsumoni lëngje të tepërta dhe të ndikojnë ato edhe në krijimin e problemeve të pagjumësisë. Një zgjidhje shumë e mirë për ata persona të cilët duan që të flenë më mirë gjatë natës është edhe konsumi i çajit të blirit. Nuk ka më mirë se sa të përdorësh në dietën tuaj çajin e blirit dhe të kamomilit. Në të mirë të gjumit, ato do të kthehen në aleat të vërtet për cilësinë tuaj. Falë vetive të tyre kuruese dhe lehtësuese, cilësia juaj e gjumit do të jetë më e plotë dhe më e mbrojtur. Kështu, shtendosni nerva dhe do të relaksoni veten tuaj sidomos gjatë natës, duke bërë që trupi të ndihet më i relaksuar dhe gati për një gjumë cilësor. Konsumi i qershive ose lëngut të tyre, sipas Headline, është një zgjidhje pozitive ushqyese që mund të ndihmojë në reduktimin e problemeve të pagjumësisë. Pagjumësia mund të mbahet nën kontroll me elementët që qershi do të ofrojë në dietën tuaj, duke reduktuar kështu edhe problemet e stresit falë melatoninës dhe serotoninës që do të prodhojë trupi juaj nga konsumi i lëngut të qershive. Qumshti. Qumshti është një tjetër produkt unik që mund të përdoret në doza të ndryshme ditore dhe mund të japë rezultate fantastike në cilësinë e gjumit tuaj. Qumshti, sa më natyral të jetë, i kombinuar me pak mjalt, mund të jetë një zgjidhje lehtësuese për shëndetin tuaj. Ndaj, nëse doni të përmirësoni shëndetin, atëherë kombinojeni atë në dietën tuaj. Qumshti ngrohtë është një nga opsionet më të mira për të nxitur një gjumë të thellë dhe komod. Ai përmban gjithashtu nivele shumë të mira të tripofanit, i cili do të rrisë serotoninën në tru, një substancë e cila na jep ndjenjen e lumturisë dhe mirëqenies. Hormoni melatonin prodhohet më shumë në këto kushte dhe kjo është thelbësore pasi mund të nxjisë një cilësi më të mirë të gjumit, edhe tek ata persona të cilët vuajnë nga pagjumësia kronike. Prandaj një gotë me qumësht të ngrohtë mund të jetë një zgjidhje lehtësuese në dietën tuaj. Një tjetër produkt shumë i rëndësishëm për personat që vuajnë nga pagjumësia është edhe çaji mentes. Çaji mentes do të lehtësojë ndjeshëm dhimbjet e stomakut për shkak të vetive të saj anti-inflamatore.
Mentet gjithashtu zvogëlojnë intensitetin e tyre duke lejuar trupin që të pushojë si duhet dhe të relaksojë në mënyrë më të mirë edhe nervat. Nëse jeni duke u përgatitur për një provim ose një prezantim të rëndësishëm, ky çaj është një mundësi e shkëlqyer për të ushtuar në dietën tuaj, duke ditur kështu edhe rëndësinë e madhe ushqyese që ka në dobi të cilësisë së gjumit. Në dietën tuaj mund të shtoni gjithashtu ose konsumin e qershive ose të lëngut të tyre, dhe vlerat që do të merrni do të jenë të plota në mirëqenien tuaj. Lëngu i qershive, si qumshti, përmban triptofan, prandaj mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë në hormonin melatonin. Të kombinuara së bashku do të jenë një mundësi e shkëlqyer për rritjen e vlerave tuaja të gjumit dhe lehtësimin e problemeve të pagjumësisë, citoi studimi. Ky lëng është testuar në disa studime për të trajtuar pagjumësinë dhe është provuar të jetë një nga opsionet më efektive për ta luftuar atë, duke siguruar kështu më shumë orë pushimi gjatë natës dhe duke lehtësuar problemet që pagjumësia mund të krijojë ndjeshëm në organizmin tuaj. Një tjetër produkt fantastik që mund të shtohet në dietën tuaj është edhe qumshti i arrës së kokosit. Qumshti i arrës së kokosit përmban magnez dhe kalium, dy minerale kryesore që mund të japin rezultate fantastike në cilësinë tuaj të gjumit, citoi studimi. Ndaj, duke i kombinuar të dyja ato në dietën tuaj, do të keni një zgjidhje të mirë lehtësuese edhe në rastin e problemeve të pagjumësisë. Një tjetër produkt fantastik për personat që vuajnë nga pagjumësia është edhe konsumi i bananeve. Bananet gjithashtu kanë triptofan. Përveç dy mineraleve kryesore që relaksojnë muskujt, ato janë një zgjidhje mirë lehtësuese pasi përmbajnë kalium dhe magnez. Fruti ka efekte qetësuese që funksionojnë në mënyrë integrale dhe zvogëlojnë gjithashtu stresin fizik. Gjithashtu sasia e saj e fibrave dhe karbohidrateve mbush stomakun dhe çon gjithashtu në një ndjenjë të ngopjes, gjë që rrit dëshirën edhe për të fjetur më mirë gjatë natës. Një tjetër produkt fantastik që mund të shtohet fare lehtë në dietën tuaj, sidomos në rastet se vuani nga pagjumësia, gjithashtu është edhe çaji i jeshil. Çaji i jeshil është i pasur me antioksidant, i cili mund të ofrojë një lehtësi më të mirë në situatën tuaj. Sidoqoftë kur bëhet fjala për gjumin, ai me dekafeinë është alternativa më e mirë. Ky çaj mund të relaksojë gjithashtu situatat tuaja stresuese dhe t'ju bëjë të flini më mirë gjatë natës. Qumshti i bajameve. Bajamet kanë gjithçka që trupit i duhet për të marrë një gjumë të thellë dhe komod. Ai është i pasur me magnez dhe qumshti i bajameve ka provuar të jetë një zgjidhje e mirë lehtësuese në situatën tuaj. Ndaj, kombinimi i saj si duhet mund të jetë një zgjidhje e mirë lehtësuese situatave tuaja. Bajamet janë të pasur me magnez dhe qumshti i bajameve ka provuar të jetë efikas për nxitjen e gjumit, citoi studimi. Si qumshti i lopës, ashtu dhe qumshti i bajameve ka triptofan, dhe fal niveleve të triptofanit mund të keni një gjumë më të rehatshëm dhe më të mirë gjatë natës. Çaji i kamomilit përdoret nga shumica e personave që duan të kenë një përmirësim të mirë të gjumit natën. Çaji i kamomilit ka efekte zbutëse për trupin, zakonisht rekomandohet për dhimbjet e stomakut pasi mund të ndihmojë me tretjen dhe lehtësimin e tensioneve të brendshme. Sidoqoftë, kamomili ka provuar të jetë shumë efektiv për zvogëlimin e simptomave të stresit, siç është për shembull pagjumësia dhe ankthi. Prandaj, një zgjidhje e mirë është ushqyerja. Por gjithashtu, sipas Sleep Fund Foundation, duhet të mbani dhomën tuaj të këndshme për një gjumë më cilësor gjatë natës. Mbajini dhomën të rehatshme dhe evitoni rrëmujën. Është një alternativë e çmuar, sigurohuni që të zgjidhni shtratin dhe dyshekun e duhur për nevojat tuaja. Një dyshek i vjetër, jo i ajrosur mirë, mund të kontribuojë në problemet që lidhen me pagjumësinë dhe krijimin e problemeve të tyre. Ndaj, sigurohuni që përveç ushqimit të rregulloni ambientin kur flini dhe të përshtasni temperaturat e duhura për një gjumë më të mirë, më relaksuese gjatë natës. Vëmendje. Ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos e zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor.
dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.